I be puer ius om som porosite tua. I cemo formo vecemo dinamo seciana. Dhe më nderove me i konë të përëndishme Dhe më këtheve frate dhe u Retë që më more nga shkelje porosisa Që më prate shumë dhe sa jote Që të rikë për më të buje motë Sa vjetë burë bëri baba? 10 vjetë Në cilat burqe? Bëri në Gjirokastër Bëri në Burrel Bëri në Tiran, bëri në Vlorë, e gjestisën, sa deshën. U kishë dënuar me 101 e prekurori, ja kishë ullun në 25. Edhe pëstajet e ullun prapë, nga që nuk u kishë gjë, e kinë vënd, e dinë ata që nuk u kishë gjë babaji, edhe e ullun në 10. Edhe atë 10 që bëri, erdi, edhe ma turturojtën prapë deri në pikën e fundi që vatën në burë. Baban ma morën që në 30 vjeç. Edhe nanën ma la nuse të re me mamën e saj, me vjerrën. Mua më la 2 vjeçe. Motrën e madhe la 6. Edhe vllahën na e la 4 muaj në bark. Kur na erdhi babai nga burku neve, neve nuk e njohitëm baban. Dollëm të presim, por nuk e njohitëm. Ai na njohë vetëm nga fizionomia. Edhe kur na erdhi babai nga burku, nuk una i flasin, se ishi burgosur. Edhe roj babaj 10 vjetë pas burkut, po 10 vjetë që roj dil për në pun me buk edhe me flaskën me uj, edhe kur vine nga puna, na e marri, na e mbili në zirë. Hajde prameta, për një 10 dit, për 10 dit prap, na mërë në ashpu në Saran. Fanela mama, jam bush në e thesin. I thosh që kur do vete u në Sarand, i thosh, në komiteti partis atje, i thosh, kur do ullë kokën, i thosh, jam për në burg. Në kjo se ngrit atë dërë, në thosh, dhe fërkova flokët, jam për në shtëpi. Edhe mamaja rrina në një qep të apartamentit atje, tër natën dhe tër ditën atje. Hajde e lëshojnë prapë. Pëstaj unë blotë gjithë fshati, edhe dhe maskojtën. E kishë lënë një 30 rënjë, 5 të pashkruara, se nuk ku, mundën e ki të paguan e i tatimet. Babaj. E një të marre morën në zirë, e mbajtën gjithë natën, e torturojtën sa deshën, dhe na lëshojnë edhe 4 të vogjil, motërën e tia 5 dhe gruan e tia 6. Hoqëm sa deshën, indërnim zvamë. Po hoqëm gjithë mund të përndjekur politikë, prishë këtej, bënë atej, jeni të ati, e në ikëm e këmë. Do vim ne burritani. Burri im ishë 4 vjeqë, e morën vate 4 vjetë në Tepelen, me të gjithë nanën e tia. Atje në Tepelen, nana kishe dhe një djallë të voglë që kur vine i babaj, tani e kishe të voglë që la, ja morën, ja hoqen nga gjiri dhe e hodhë në prua, i li kote vasër. I morën nga Tepelena pas 4 vjetë vetë, i shpunë në kruj, në kruj, më këmbë. I vogër 5 vjeqë. E, i solën nga kruja, erdhe në fshatë, bën një drurë dhe shtëpi që t'jeni të shini, se si u pritën njëzit, një dhomë, kemi në një poshtë një lartë, shtratin bostanu, thonë, po shukjur, i bëm të tëra të mirat. Eri fillojtën të bëjë një shtëpi, një të marri i binë prameta, i shpijen në Cerik të Elbasanit. Atje, burri infania, me koqë dhimëm të dënuar dhe ata dhe të hedhë bëta, futeshin bëna në grope banjës edhe dalin marin kakja bizele, u shperin të indënuar e igëm dhe nga jo. Erdhëm në shatë prantë, a fillojtën se sandënjën, armik, armik, edhe i morën pranë, fanja vate ushtarë, nanën e tia e morën në indërnim. 15 ditë pas fanes, e morën në ndërnim e shpunë në bosh. Fanja si ajo punë në shtarë që ishtë dërgone letrës, si vine si në letrat, klane i bëne, diku shi tha një rafdi gjithë më unë gjallë. Kur edhi nga Austria vate në ndërnim, në bosh, me roba ushtarake. Edhe kur edhe në shatë pësatë, këtu keshëm një
Na Ileja, thoshim, neve tani, asaj, këto e din na Ilen, që ja ishtë, edhe shtëpin e gjetën plot me morra. I bekuar je u Zot më somë, porosit e tua, i që më formove që më hoti nga mu se qëna, dhe më nderove me ikonën të përëndishme, dhe më këtëve frate dhe u, tre të cimë more nga shkelje porosisa, cimë prate shumë dhe sa jote, këtë ri formove të buje motë shme. Yeah, I'm going to be a better person.